Ka thonë profeti alayhi salatu wasalam, inna li nafsika alayka haqqan. I ka thonë disa shokëve ti. I ka çortu, ka thonë ti ki obligim ndaj nefsit tënd. Nuk duhet me myt veten me punë. Sikurse që nuk duhet me la veten keq, madje ki për obligim me mësu disa gjona. Obligim me mësu namazin. S'ka kohë, duhet me gjetë kohë. Sa është të ronë për nese imam në namazet e gjenazën më thonë burrave pleq, kurse din el hami kënoni qka të mundi. Po ku je konë dhe sa që se ke mësu? Sa është të ronë? Kurse din këto, kurse din el hami, kurse din subhaneken, kurse din duon, kënoni qka doni. Ajo punë që të privën për me mësu ato që e ke obligim, ajo është ndaluar do është ndëzër besimtarë. Puna 8 orë, puna 7 orë, puna 10 orë, ama dojë një kohë për vetën tone. Mëso, falu, dojë një kohë për fëmijët e tu. Wallahi investimi më i madhë që e bën njeriu të dynjoj janë fëmijët e ti. Është familja e ti. Andaj ora se ka thonë profeti alayhi salatu wasalam, khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Ka thonë më i miri prej jush. Pra më së miri bën dikush kur ai është i mirë me familjen e tij. Kur ju bën mirë familjes e tij. Kur familja e tij ka dobi prej tij. Kur ata shohin hajër prej punës e tij, e prej lekut e tij, e prej parave të tij, e prej pasurisë së tij. Ka thonë unë jam më i miri me familjen time.